Fillin ndonjë rol të ri tani, diçka në dorë apo? Tani kemi, nuk e di. Po? Kam dhe këtu. Nuk e di, në duhet t'i zbuloj. Jo, po ke projekte. Kam projekte. Ke dhe në Shqipëri dhe në Greqi. Po, kam 2 projekte këtu. Filma. Nuk ka rëndësi, ke? Filma, kam dhe një në Greqi. Jeton në Mesopotam? Po. Je kthyer dhe jeton atje? Aty në Mesopotam. Është i bukur, është vend shumë i bukur. Është vend septembër. Këto janë fotot e tua, se kam qenë nga Facebooku jot. Ty të pëlqen, natyrisht që është vendi jot, por jetohet mirë si është? Aty kemi mësuar not. Ai është lumi i vjetër. Këtu. Ne themi gropa e fotos. Se ai fotoa ka pasur baçen me tan, edhe kështu i ka mbetur. Gjithmonë ajo ka qenë një grop që e krijon lumi shumë e dëshiruar për të gjithë. Edhe kur ishim fëmijë aty mblidheshim bëj nami. Shumë fëmijë. E qartë. Edhe manastiri është i bukur. Manastiri është tjetër gjë dhe është një energji tjetër kur shkon aty. E ke akoma se ti je rritur aty, nuk të duket kështu apo gjithmonë të jep energji? Apo e ke si... Jo, nuk më është asnjëherë s'më është kthyer në rutinë. Nuk të është kthyer. Jo, është çudi. Gjithmonë duket sikur vetë për herë të parë. Është thosh nëna ime, është vakaf. Vend i mirë. Nëna ime kishte një çudi të madhe me kishën. Një herë unë se rreth asaj kishte ca darda të mbjella, në ato darda nga ato të mëdha kështu. Nuk kishin në fshat. Dhe një herë unë vajta si fëmijë, hangra, sa do hajen, ato ishin shumë të mëdha. Edhe hoqja një bluzë që kisha verë, kusht, e mbusha dhe çova në shtëpi. Dhe e futa tek stiva e rrobave, më shep. Ato lëshonin një aromë shumë këndshme. Dhe thosh në nejme, më që bjerë ka qenë mirë. Me në vajtën dhe gjetën të stive. Po ato njëshin. Ke marrë nga mua dardët nga të manastirit, se dikur ka qenë manastir aty. Shpejt më thati qoshet. I mora. Dhe më përgjonte nga kodrë se kemi në brek. Kur të vishë në njerë dhe a shohësh, edhe më përgjoj ide se i qova unë, i qova të kërënja e dardës. Vajta pas 2-3 ditë, shikoja dhe ishin mbetur mbi 7-8 breshka dhe i hani. Dhe me thënë, kjo të ka bërë të besosh në Zot ky lloj raporti, si është raporti jot me Zotin tani, me besimin, me këtë se nëna jote që në ato kora e besonte, kishte. Ti si e ke raportin? Besonte dhe për çudi besonte të krishterët. Se më thosh që kështu kemi qenë dhe na. Edhe gjyshja ime e thoshte shpeshherë kështu kemi qenë dhe na. Tani do përgjigje për Zotin? Për Zotin beson. Unë, se të zgjat, Naim Frashëri, poeti madh, në veprat e tij të para, që pak i ishin të botuara këtu, pastaj i botoi Prishtina dhe ne u njohëm me të, ka shumë besim te Zoti. Dhe pastaj është një poezi që unë nuk e do ta mbaj të tërën mend, po do të them vetëm thelbin. E kërkova, thotë, diçka e tillë në për mur, e në për gur, thash, ku është Perëndia? Po pastaj e kuptova që unë ke ndaj meje se di. Për ty Zoti është këtu? Është ndaj nesh. Po ti shkon në vendet e kultit? Patjetër. Shkon në kish? Patjetër. Këtu mos... Pra ke raportin tënd? Kam raportin tim, gjitha festat fetare. Kanë rite shumë të bukura, kanë besimi është jo vetëm i shenjtë për çdo njeri, por është ai që i orienton. Do të thoja unë. Është ke ku mbështetesh. E shikon kështu besimin, po nuk je praktikant apo njeri që të... Kur thonë psikologët, kur ke ankth, merr një frymarrje të thellë. Bën atë frymarrjen e thellë dhe pastaj të ikën dhe ajo edhe thua, e bukur. Edhe përse edhe e kërkon lart.
E bukur, raporti jot. Ke 2 fëmijë, vajzë djalë, je gjysh nipash, Po. ndonjë nga fëmijët kishte talent për aktor? Unë nuk u pash në njërë talent. Njëherë pash vajzën që luante në tek shkolla e saj, që u udhëhitej njëri shumë profesionist, dhe mu duk njësoj si të tjerat. Nuk pash në një gjë të më çudiste. E kuptoj. Ai që kishte punonte pas shpine, ishte i mbirë. Ai kishte një pasion tjetër, tek filmi. Ne shpesh me të shikonim shumë filma. Shikonim filma në kinema. Dhe më bënde, unë që ditësh më bënde ca analiza nga njerë të mrekullueshme. Ishte në universitet, për fizikë. Ishte fizikant. Dhe një ditë bukur, aty tek po hanim aty në shtëpi, unë ai ishim, thot, si thot i thot, të vete unë thot, në Londër, më kanë thënë që ka shkolla shumë të mira regjizore, filmi. E përballon do ti ekonomikisht? Po i thë. E përballoj, do punoj akoma më shumë, po ti do mbarosh fizikën dhe pastaj do vesh. Po, ai mbaroi fizikën dhe mbeti te Dhe u fizika. dashurua me fizikën. Je zgjuar kjo lëvizje jote. Ti e dije që do mbetet te fizika apo fole ndershëm? Ja, fola ndershëm, por më kishin thënë që fizika e ndihmon shumë. Po, patjetër. Kineman. Në vizionin. Patjetër. E ndihmon shumë. Por ajo pastaj ka parcelat e veta, ka dyrët e saj që të futet dhe ti mbyll pastaj dhe nuk del dot më. Po vajza çfarë u bë? Kishte këtë vrullin për aktore, por nuk u bë? Vajza ka një vesh shumë të mirë muzikor, si që kanë gjithë fëmijët, filloi me piano, pastaj shkoi la pianon, pastaj shkoi për violin, bëri të tilla, edhe ne nuk ishim në i pretendim për ta bërë muzikante, si të donte, po to ndodhen në Greqi. Jo, pianoa filloi që këtu. Që në Shqipëri. Që në Durrës. Që në Durrës, dhe? Dhe pasaj një ditë, kur filloi Maloria, ashtu i them unë, kur filloi Maloria... Fillon jeta, po? I la dhe... Por, jam shumë i kënaqur se të gjitha ato janë brenda. Vetëm brenda. Edhe unë atë doja. Shka ata janë bijarti, si do që të jetë, ata janë artist. Vetëm brenda. Ajo vazhdoi një fakultet tjetër, menaxhim libri, po i themi, në Shqip. Të cilën e bën mirë dhe është e kënaqur, për shumë vite punoi në Athinë në kolegjin e New Yorkut. E qartë. Pra, të dy janë me element artistik, por asnjë në profesion të mirëfillt artist, aktor. Jo. Aktori shtëpisë je ti. Jo. Ty të kanë.